Ти не важдай? Приймай. Сега. Десни ген. Сиене, мирене. Мирене. Сиене. Tu passes à dire d'autres dîners à tu. Tu n'as pas de problème. Ok. Tu ne montes pas souvent dans le verre. Yo, have it here. Sigouriste. Zoyna de Zotrini, Alem Derit. Nehemi sot një ceremoni të shënuar të këti procesi të vazhdueshën të komunikimit tonë në kuadrin e bashkëbisedimit politik që kandidati i koalicionit bashkëfitojnë për qytetin për bashkinë Elbasanit, zoti Luciano Boshi, po organizon prej kaq ditësh, ne sot jemi në shëgjërin e një prej kompanive më të spikatura europiane, dhe arsyen pse jemi këtu do të shpjegoj vetë zoti Boshi. Unë kam kënaqësinë dhe nderin që t'i kaloj atë fjalën, edhe një herë ju falenderoj për pranimin tuaj. Zonja dhe zotri, miq të ftuar, motra dhe vëllezër, kam kënaqësinë që të prezantoj sot para jush një prej ëndrave më të bukura që mund kemi për Elbasanin si një qytet, si një bashki e ardhshme, e pastër, ekologjike dhe e denjë. Ideja për të prodhuar vetë energjinë që entet publike konsumojnë nuk është e re në mjedisin europian. Madje ka shumë projekte që shkojnë drejt rritjes së eficiencës së energjisë elektrike për shumë institucionet karakterit publik, por dhe qeveritar. Dhe në këtë kuadër, jo vetëm bashkimi europian, por i përket dhe institucioneve shqiptare, që të marrin iniciativa të tilla në shërbim të eficiencës së energjisë, por edhe prodhimit të energjisë së rinovueshme. Ne thjesht vetë, si iniciativë, me iniciativën tonë, po e fuqizojmë atë mbi një pistë pasërtisht, paksa dhe fitimprurëse, për qytetin, edhe në të ardhura, por edhe në mënyrën e trajtimit, në hapjen e vendeve të punës, por dhe perspektivës që do ketë bashkia. Unë mendoj që eficienca energjetike është i pari i shoqërive të zhvilluara, që zhvillohen në të mënyrë qëndrueshme, që s'kan hope, nuk kanë oscilacione. Dhe kjo zgjidhje që diskutojmë sot është maksimalizimi i kësaj filozofie zhvillimi. Ne kemi menduar që të realizojmë në Elbasan një park qytetas të energjisë diellore, duke përdorur kryesisht çatitë e banesave për montimin e paneleve diellore. Sa do të jetë kapaciteti i këtij parku diellor? Studimin e bërjes bashmërisë, kemi thënë ti, dhe mpas projektin ekzekutiv do ta zhvilloj kompania me cilën sot po nënshkruajmë. Ata janë partnerët e Edison, të famshmit. Kompani 130 vjeçare italiane e energjisë elektrike, sot pjesë e grupit EDF, Energie de France. Ne duam që në këtë proces të trajnojmë dhe të punësojmë jo më pak se 100 teknik, cilët do të angazhohen në montimin dhe mirëmbajtjen e këtij parku energjetik diellor. Projektin e parë të këtij tipi e ka bërë Bashkia e Los Angeles në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Guximi për të kërkuar më të mirën buron nga besimi se ne meritojmë atë. Fakti që nuk e kemi ende fajson ata që nuk e kanë krijuar. Në Shqipëri absurdi ka shkuar shumë larg. Këtu ata që paguen
per ta zhvilluar vendin, jo vetëm që nuk e kanë përmbushur këtë detyrë, por ata sulmojnë këdo që guxon të mendoj se si kjo gjë mund të realizohet dhe mund bëhet. Për fat keq, politika shqiptare prej dekadash shpjegon vetëm rrugët se si shkatrohen, jo se si ndërtohen gjërat. Ka ardhur koha që të mos lejojmë askënd që të rrëzojë shpresat tona për një jetë më të mirë, për një qytet më të denjë, për një sistem i cili premton bashk ne do të fitojmë. Faleminderit. Zoti Borciu, faleminderit. Po. Unë kam kënaqësinë të ftoj zotin Gabriele Daini, që është në të njëjtën kohë edhe drejtori i përgjithshëm i projektit E-Life, që është pjesë e grupit ES, partner i grupit Edison. Gabriele. Buongiorno, buongiorno a tutti, ringrazio il signor Luciano, il signor Bosci e sono qui a presentare quella che è la nostra azienda. Mirdita, ju falenderoj që jeni sot këtu, falenderoj të gjithë juve, falenderoj zotin Bosci, zotin Luciano. Dhe do të doja të prezentoj pak sa a kompaninë tonë. Siamo una realtà italiana, operiamo nel campo delle energie rinnovabili da più di 20 anni. Jemi një kompani italiane, jemi aktiv në energjitë e rinovueshme prej mos 20 vitesh e siamo partner del gruppo Edison. La nostra realtà è una realtà composta da 4 società. Jemi aktiv pra prej 20 vitesh dhe jemi partner të grupit Edison, jemi aktiv me 4 shoqëri si grup. Le 4 società sono così suddivise. Abbiamo una parte operativa, YES Solare, una parte commerciale, YES Energia, una parte di manutenzione, YES Engineering, e una parte di progettazione di tutto il gruppo che si chiama E-Life Project. Quindi E-Life progetta tutto quello che il gruppo YES realizza a livello nazionale ed internazionale. Pra gruppi YES ka 4 fragmente të vetat, të cilat praktikisht ka 4 njësi të vetat, që janë YES i projektimit, është YES pjesa operacionale, është grupi E-Life që bën dhe projektimin tjetër, dhe YES Solare. La nostra società si contraddistingue sul nostro territorio per una spiccata e una fermezza nell'avere una missione, diciamo, di trasformazione dell'attuale parco immobiliare in un parco immobiliare completamente sostenibile. Ajo që ne na spikat dhe na dallon është fakti që ne praktikisht jemi në gjendje që të gjithë repertin ton të patundshëm, të pasurisë patundshme ta zhvillojmë në mënyrë të qëndrueshme. Siamo caratterizzati da un forte impegno etico che è quello di dare concretezza a quelli che sono i nostri valori, quindi realizzare edifici completamente volti al risparmio energetico. Jemi të dallushëm pikrisht sepse ne japim vlerë etike atyre që janë pikave të forta të misionit ton në ndërtimin e ndërtesave që në një farë mënyre në pikpamjen energjetike janë të vetmjaftueshme. La nostra visione quindi del futuro di quello che è l'utilizzo dell'energia in campo immobiliare, in campo commerciale, è quella di mettere l'uomo, diciamo, al centro di quello che è il processo e far sì che il comfort del vivere sia collegato direttamente a quello che è la sostenibilità, no? Quella che è la sostenibilità intesa a 360 gradi. Pra në themel, ajo që është, le temi zemra e veprimit ton, është zhvendosja e njeriut në qëndër, pra ajo që ne bëjmë në rrafshin e
ndryshimit të ndërtesave dhe të vlerave të patundshme. Pra, në një farë mënyrë është vendosja e njeriut në qendër dhe kjo do të thotë që praktikisht edhe rehatia dhe të gjithë elementet e tjera të kësaj ndërhyrje janë të ndërlidhura me qëndrueshmërinë e zgjidhjeve dhe të sistemeve që ofrohen. Sostanzialmente quello che cerchiamo di fare è quello di immaginare un futuro nella realtà e nel posto in cui lavoriamo, è quello di realizzare un futuro, cercare di immaginare un futuro diverso da quello di quello attuale. Quindi un futuro volto a sfruttare quelle che sono le caratteristiche intrinseche del luogo in cui stiamo operando. Ajo që në një farë mënyrë ne synojmë të bëjmë është të imagjinojmë një rol të ri praktikisht dhe të ndërveprojmë në një mënyrë tjetër duke imagjinuar një marrëdhënie shumë të thelluar në raportin mes le të themi vlerave dhe të mjedisit, pra në tërësi ku ne operojmë. Crediamo fortemente in questo e quindi il nostro lavoro è concentrarsi su quello che il comune, no? Il Bassan offre a livello di diciamo energia, quello che offre a livello di risorse. Me fuqi praktikisht në këtë aspekt dhe ajo që ne jemi të fokusuar tashmë është të shojmë në që mënyrë bashkia e Elbasanit mundet të adresoj këto aspektet e energjisë, këto burime të energjisë në të mjedisë. E dare konkretezza proprio a quelle che sono le risorse per arrivare ad una quasi o completa decarbonizzazione di quello che sono tutti i processi. Dhe synimi është një farë mënyre që të arrim në një dekarbonizim, pra shma ullje të thuaj se totale të gjurmës e karbonit në të gjithë të proceset. Questa è la nostra visione. Come realizziamo questo? Questo lo realizziamo grazie ad un team di esperti, team di esperti, diciamo, italiani. Ky është vizioni ynë dhe këtë ne realizojmë falë një ekipi ekspertës, ekspertës italianë, che realizzano questo tipo di opere sfruttando quello che è la loro capacità profonda in base alla loro esperienza su questi tipi di tematiche. Pra, në një farë mënyre, këto ekspertë të cilët arrinë të bëjnë këto lloj ndërhyrjes dhe këto lloj veprash mbështetur mbi ato që janë, pra, po themi, përvojat dhe materialet e një territorio caktuar e një disi caktuar. Sì. Nella slide che vedete c'è riassunto tutto quello che noi facciamo e come siamo organizzati. Në slide-in që shikoni është përmbledhur thuajse gjithçka që ne bëjmë dhe gjithçka si është organizuar ajo që ne bëjmë. Siamo in grado di gestire tutti i processi che sono fondamentali per la costruzione o la modifica. Jemi në gjendje të managjojmë të gjitha proceset që janë thelbësore për ndërtimin apo modifikimin. Quindi a partire dall'idea, dallo studio di fattibilità, alla progettazione per arrivare a quella che è la realizzazione finale. Duke filluar nga ideja, tek studimi bashkëmërisë, tek projektimi, te realizimi, deri në procesin e fundit. Quindi noi stessi nel nostro ambiente di lavoro autoproduciamo la nostra energia, ci spostiamo con veicoli elettrici, cerchiamo di favorire quindi quello che è lo sfruttamento, nel nostro caso, di energie rinnovabili. Vetne në një farë mënyre e prodhojmë vetë energjinë në vendin tonë të punës, zhvendosemi me makina elektrike dhe bëjmë çështë mundur në një farë mënyre pra që të japim jetë asaj që ne besojmë si vlera për energjitë rinovueshme. Quindi quello che vogliamo fare è ricreare questo modello, cercare di ricreare un modello che a 360 gradi, come un circolo vizioso, no? Riesca ad essere completamente sostenibile. Dhe synojmë të realizojmë fix të model që në një cikl ndoshta 360 gradë të krijojmë një model, domethënë të mbyllur i cili është krejtësisht i qëndrueshëm. Questa immagine è un po' quella che è la nostra idea, no? Passare da un Elbasan, come si vede sulla parte superiore dello schermo. Kjo është ideja jonë, në qoftë se mund ta shpreh, domethënë edhe kështu, le të themi metaforikisht, të kalojmë nga Elbasani siç është sot, që duket në pjesën sipër me ekranin.
a un Elbasan, diciamo che ce la immaginiamo come la parte inferiore, no? Tutta verde, tutta. Cioè, non ti immaginare tutta... che pieza è posta nel cranio, c'è seguita il gelbro, c'è seguita il blu. Su cosa dobbiamo intervenire? Per fare questo? Nella interverremo su quelli che sono gli ambiti, diciamo, residenziali. Residenziale. Gli ambiti industriali. Industriale. Gli ambiti, gli edifici pubblici e gli edifici commerciali. Godina pubbliche, sia del godina potemi trattare. Questa è una slide, diciamo, piuttosto, tra virgolette, banale, no? Però è importante perché... Che oggi per i slide per le temi, ma ti produce, per le temi chart. È un esempio di quelli che sono i vantaggi dell'energia solare. Questo è una parte dei vantaggi dell'energia solare, non sei pronto? Si parla di energia solare, ma non solo. Si parla di energia che derivante, diciamo, da quella che è la falda acquifera, da quella che è il solare. Sono energie rinnovabili che sono infinite, economiche e sono... green, no? In qualche maniera, gli antigelbra, gli antirinnovusme, gli antipafunzme, dei poplasi per di allora, dei poplasi non dietro ancora per l'uira termale, per esempio. Questo è un esempio tipico di quello che è un'abitazione, diciamo, da noi progettata, no? Questo, per esempio, non per i rastevi, cioè potremmo non per i banesavi, tu proiettura per i nes. L'abitazione è dotata di un impianto fotovoltaico che... Cercare di impianti fotovoltaici. È a servizio non solo dell'abitazione privata, ma è a servizio di una rete, no? di una rete che noi chiamiamo comunità energetica. Quindi è a servizio dell'abitazione privata, ma della comunità, diciamo, nella sua globalità. Il riscaldamento in questi edifici come avviene? Avviene con delle pompe di calore che in questo caso sono alimentate dal fotovoltaico, ma non solo, in base alle disponibilità del comune dove andiamo a operare. Ma si indossa un groia uit, o se ingroia tersi le temi nel tuo godin. Pra në fund fundit, kjo ndodh përmes fotovoltaikut dhe në varësi të faktit në cilën bashkinë jemi duke vepruar. Non è detto che il fotovoltaico sia l'unica, no? L'unica risorsa. Nuk është thënë që diellori është burimi vetëm, dhe temi nga cilë mund të prodhojmë energji. In questi territori abbiamo una discreta quantità, diciamo, di acqua a disposizione della falda, quindi le pompe di calore e i sistemi di riscaldamento potrebbero, a seguito di una voltazione... Pra në këto zonë ne kemi mjaftueshëm ujëra termale, të cilat mirë ose keq mundën të mbështesin, po themi, ngrojën e ujit, apo sisteme të tjera. Esatto. A seguito di una voltazione, sfruttare quello che è, diciamo, l'acqua di falda. Quindi con delle pompe di calore che non sono splittate ad aria, ma sono pompe di calore che sfruttano quello che è l'acqua di falda, quindi... Però nei farmi che tu non tieni, le pompe di sprendare senza zizio che non hanno un bestetto a tiesi, potremmo me aier te ngrovere, però non bestetto di biuira che cambia le temperature. In questo modo possiamo creare una rete di calore che sfrutta quello che sono le caratteristiche del fotovoltaico, le caratteristiche dell'acqua di falda, ed andare a servire anche zone che magari sono dislocate, no? Rispetto ai principali poli di produzione e quant'altro. Pra, në tolle mënyre, se tu ke përdoru energjin diellore, apo ndoshta energjin e ujrave termale, apo format të tjera të energjis, ne mund të shërbejmë edhe banesa, të cilat janë të shkëputur, apo themi nga bloqet kryesore, dhe që në këtë pikpamje meritojnë të, le themi, të trajtohen, edhe pse janë të ndara. Ci preoccuperemo poi anche di quello che è il comfort abitativo, perché non parliamo solo di sistemi di riscaldamento, va, diciamo, gestito, no? Anche quello che è il dispendio di energia. Quindi do të merremi në këtë rast edhe me atë që është, po themi, rehatia e banesës në një lloj kuptimi, sepse ne menaxhojmë në tërsinë vetë, po themi, krejt sistemin i cili nuk është vetëm energji. Esatto, quindi andremo ad agire anche su quello che è l'involucro, no? Quindi
a cercare di realizzare un involucro prestazionale dal punto di vista termico, cercando di migliorare quelle che sono le prestazioni degli infissi, installando wall box per le ricariche elettriche, quindi favorendo quella che è la mobilità elettrica di tutto il comune. Per fare manure, create elementi da terra, ci can lidere me capotimi, ci can lidere me vesi, ci can lidere me pica de fiximit, cu janë edhe potemi pica de caricimit, që mund vendosen jashtë. E me radhë të gjitha këto, së bashku përbëjnë një tërsi, po themi revizionimi të banesës në aspektin që zotria po shpjegon. Questo è l'esempio di un'abitazione con un dispendio energetico pari, diciamo, quasi a zero. Ky është për shembull rasti një godine që në një farë mënyre në pikpamjen e balancës energjisë është zero. Pra, është pa nuk ka kosto energjie të jetosh në atë banesë. L'altro aspetto importante è quello relativo a, non all'edilizia residenziale, ma a un'edilizia, diciamo, diversa, no? Quindi agire anche su quella che è un'edilizia commerciale e direzionale. Quindi... Bra, in ogni farmi mënyre, një drejtim tjetër është, potemi dhe ndërtimi i godinave që janë me natyrë komerciale, por që një farmi mënyre janë direzionale, janë, potemi, pra, është një loj formati i parkut, po themi, tregtar i cili në një farë mënyre pra rikoncepton a sektorin. Mm-hmm. Quindi andare a progettare un centro commerciale direzionale green significa scegliere la località giusta, scegliere il sistema costruttivo giusto, il sistema impiantistico di riscaldamento adeguato, magari collegato ad una rete di calore, diciamo, fatta nelle vicinanze, pra, o comunque precedentemente realizzata. Pra, në një farë mënyre të ndërtojmë një qendër tregtare, po themi green, do të thotë në të mes të zgjedhim një vend i cili është i përshtatshëm për këtë qëllim, është që të modelojmë pastaj zgjidhjet, po themi ndërtimore të përshtatura, që i shërbejnë më së miri, po themi një lloj filozofie të menaxhimit të energjisë, në mënyrë të tillë që le të themi të maksimalizojmë, po themi balancën e energjisë në tërsi. E quindi poi sviluppare quella che è anche all'interno tutta una mobilità di tipo elettrico, no? Come duke sviluar në brëndësi pastaj edhe një tërsi, po themi, mobiliteti i cili është në tërsi elektrik, sia a livello di, diciamo, mobilità interna che a livello di accessi, diciamo, dall'esterno. Qoftë në pikpamjen e mobilitetit të brëndshëm, ashtu edhe në aspektin e aksesit nga jashtë në këto qendra. Abbiamo parlato di soluzioni, diciamo, di fotovoltaico sulle coperture, quindi kemi folur ndërkohë pra për një zgjidhje fotovoltaike mbi godina, pra, ok. Sarà valutata anche, diciamo, quello che è l'installazione di campi fotovoltaici a terra. Do të vlerësohet ndoshta edhe instalimi i këtyre fushave fotovoltaike në tokë. Quindi, ricapitolando quello che, diciamo, è la nostra visione del Comune del Bassan, tutti questi interventi, quindi le valutazioni progettuali preliminari saranno volte ad accompagnare la città ad una completa decarbonizzazione. Synimi ndërhyrje son është ta shoqërojmë qytetin ndërsa shkon drejt një modeli me njol carboni zero, agendo sia su quelli che sono gli edifici privati sia su quelli che sono gli edifici pubblici ed installando e realizzando reti di calore che trovano la loro, diciamo, il loro supporto nell'energia rinnovabile, quindi o di falda o, diciamo, pra, duke ndërhyrë qoftë në godinat të cilat janë publike, qoftë në godinat janë private, dhe të cilat një farë mënyre do të gjenerojnë energjinë që u duhet nga burime të rinovueshme, qofshin këto diellore, qofshin këto ujërore termale apo forma të tjera. L'esperienza delle nostre realizzazioni, dei nostri processi ci ha portato poi a capire quali sono i vantaggi di questo tipo di economia green, no? Përvoja me gjitha të njena ka prirë drejt aftësis për të kuptuar qarë janë avantajet e kësaj ekonomie të gjelbër. I vantaggi, diciamo, quelli principali sotto gli occhi di tutti sono quelli relativi a quelli che sono, diciamo, la minor esposizione a livello di
di inquinamento. Pra, së pari do toja që janë efektet që kanë të bëjnë me ndotjen, pra me një ndotje më të ulët. Quindi un risparmio economico, un minore impatto ambientale, ma cosa molto importante, il tutto si traduce anche in una nuova occupazione, no? Quindi nuovi addetti, nuove figure specializzate nella realizzazione di questi tipi di intervento e anche nella successiva manutenzione. Pra se pare një ndotje me ullët, pra në tërsi një impact me ullët mjedisor, por në të njëtën kohë edhe një kualitet tjetër i atyre që janë mirëmbajtës, që janë të punësuar, pra le temi punonjës të cilët do të meren me aspektet e kësaj sfere të pastrimit dhe të energjisë. Chiudendo, avete magari sicuramente visto quello che è successo anche da noi con dei provvedimenti tipo il super bonus. Besoj që keni vënë re ajo që ka ndodhur në Itali me atë të mbiquajtur një super bonus. Da noi, oltre ad essere un incentivo per la riqualificazione del parco immobiliare, ha creato, diciamo, un indotto, quindi economico, rilevante e dal punto di vista, diciamo, sociale, ha avuto un impatto sociale molto importante. Pra, në një farë mënyre, përveç se të nxisë ndjeshëm, le temi ekonominë dhe të prodhoj një incentiv të fortë, për zhvillimin ekonomik, ai ka prodhuar një impakt social të jashtëzakonshëm, duke gjeneruar vende pune dhe duke prodhuar në fund një përfshirje sociale shumë të rëndësishme. Në rast se ka pyetje, se që posë e Romani, në rast se ka pyetje, unë do isha i lumtur që të përcillnim çfarë do pyetje. Po. Sì. Ginasto, un ex ministro, è un'eccellenza politica in Albania. Sì. Ok. Gjithash dua të shpreh vlerësimin maksimal për këtë punë që bën profesor Boshi, që po konkretizon çdo ditë vizionin e tij të programit. Ja përthejmë në drejtë përthejmë për fjallë që mos lasë për salë një. Që që profesor lërësimin maksimal nga anë ajon për të vizion që shpaqet gjdo ditë, ashtu me një shpërit që keni, me vizionin që keni. Pa diskutim që Elbasani ka një shpërit shumë madhe për sa i takon në çështjen e mjedisit, dhe janë shumë rëndësishme të gjithë këto projekte të cilat reduktojnë gjurmën e karbonit. Por kjo nuk është një ushtrim intelektual, pa diskutim, as shkencor, as abstrakt, por është me një impakt të menjëhershëm në kostën e jetesës së qytetarëve. Dhe kjo do shprehet në terma konkret, besoj, në reduktimin e energjisë që do shpenzohet nga çdo familje, qoftë si ulje e kostos energjisë elektrike, ashtu edhe si ulje e nevojës për të përdorë energjinë, qoftë për ngroje, qoftë për kondicionim. Një aspekt tjetër të rëndësishëm unë shikoj, duke qenë se u përmendën impaktet edhe në themi industriale të tij, shikoj përdorimin e kësaj teknologjie në uljen e kostove të energjisë për ujësillsin, për shembull, e cila do të jetë një impakt i menjëhershëm për ta bërë atë rentabël, për të rritur menaxhimin e tij, më thanë cilësinë e menaxhimit, dhe pse jo edhe për uljen e Kosovës të ujit.
pra duke përmirësuar në mënyrë më njëherëshme një nga shërbimet publike me ndeshmëri më të madhe në bashkë. Jam i bindur që aplikimet e këtyre teknologjive do të jenë edhe në shumë fusha të tjera, duke shkuar dhe në funksion të vizionit që ju keni për të bërë Elbasanin një qendër të madhe investimesh, pra duke ofruar bizneseve dhe tarifa të tjera për energjinë, jam i bindur që kjo do të jetë pjesë e paketës për të bërë Elbasanin pra një nga kryeqytetet e investimeve në Shqipëri. Dhe së fundi doja të them që duhet të vlerësoj mënyrën transparente se si ju e paraqisni këtë bashkëpunim për para publikut, për para grupit kandidatëve për këshilltar, të cilët duke ndjekur që nga inicimi ti këtë konkretizim të vizionit tuaj, jam i bindur që do të jenë shumë entuziast dhe jashtëzakonisht shumë mbështetës në konkretizimin në përgjithësi të programit tuaj dhe në mënyrë të veçantë për sa i takon energjive të gjelbërta. Edhe njëherë vlerësimin maksimal për profesor, vlerësimin maksimal për kompaninë italiane dhe ju uroj që bashkëpunimi të jetë sa më konkret, të filloj që me datën 15 maj ku profesori të hynë zyrë si fituesi i zgjedhjeve tashme. Zotja Gjinastu, ju falenderoj jashtëmase. Në qoftë se ka pyetje, atëherë, unë do të ftoja zotin Luciano Boci dhe zotin Gabriele për të zënë vendet për të firmosur. Thank you.
falenderoj profesorësit e kompanisë për gjithë gatishmërinë e tyre për të realizuar këtë projekt kaq ambicioz dhe që do të sjellë jo thjesht investime në bashkinë e Elbasanit, por do të sjellë shumë lehtësira për qytetarët dhe për gjithë territorin dhe ambientin e Elbasanit. Faleminderit. Faleminderit. Grazie. Ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen. Edhe një herë, në qoftë se ka një pyetje, ju lutem. Po. Përshëndetje të gjithëve, përshëndetje të miqve italian, përshëndetje kandidatë Boçi, vërorime dhe me fitore shëma për gjithë. Kisha një pyetje, një miku im ka dashtë investoj një në diçka të tillë realisht, por ligji shqiptar më duket nuk e lejon të, sepse kishe shumë përbeci dhe kushtet vështira. A është e mundur kjo tani që ndoshta është e bashkis do në lejoj ligji për këto tila investime? Në rasin konkret bëhet fjalë për një projekt që vjen nga bashkia si partnere në investimin që i shërben qytetarve, por edhe territorit bashkisë, qoftë edhe në impaktet e tjera të punësimit dhe ndaj mjedisit. Ka një ligjë shqiptar të pa definuar ende në raport me kërkesat që kanë privatët për të pajisur shtëpitë e tyre me panele diellore, i cili më shumë ka krijuar pengesa, si kurse ka dhe kostot pa parashikuara, se sa ka lehtësira dhe nxit individ caktuar që të bëjnë këte investim. Në rastin konkret, bashkia hyn partnere me një kompani për të realizuar dëshirën e tyre për të pasur panele diellore në banesat e tyre, por njëkohësisht nuk janë të përfshirë në investime personale. Në qoftë se bëhet fjalë për investime pastaj biznesi për panele diellore, ka një projekt të miratuar në Bashkimin Evropian për tërësinë e megavatëve që duhet prodhojë Shqipëria si energji diellore dhe mund të aplikosh në gjitha hapat e mëdha. Është vërtet ka një pengesë. Shqipëria nuk ka realizuar planin e saj të imponuar nga Bashkimi Evropian. Madje në Shqipëri, megjithëse janë bërë shumë aplikime, vetëm një kompani ka marrë të drejtën, duke se Volt Italia, të prodhoj energji diellore, por dhe ajo akoma nuk ka instaluar të gjithë kapacitetin e saj. Ka shumë pengesa burokratike në aspekt të investimeve të private. Çështja e përputhjes ligjit qendror me ligjin lokal është parë nga ekspertët tan juridik dhe nuk ka asnjë pengesë që bashkia të hyjë si partnere në një investim tillë që i shërben pikërisht publikut, i shërben qytetit dhe i shërben mjedisit. Faleminderit. Pyetje tjetër, nëse ka? Pyetje tjetër? Ju faleminderit shumë që ishit të pranishëm. Gjithë mirë. Faleminderit. Në 14 maj,